Investimet në infrastrukturë mbeten prioriteti i Bashkisë së Librazhdit. Këto investime janë duke u realizuar si në qytet ashtu edhe në përfshatra. Kryebashkiaku Mari Glandisha ka bërë me dije se shumë shpejt do të nis puna për asfaltimin e aksit rrugor Funarës Zdrajsh në njësinë administrative Orenje. Ky investim u vjen në ndihmë banorëve duke i afruar ata më shumë me qytetin për shërbime të ndryshme, por edhe për tregtimin e produkteve bujqësore dhe blegtorale. Qyteti i Librazhdit ashtu si edhe shumë qytete të tjera të vendit janë duke njohur investime të rëndësishme në infrastrukturë, të cilat ndikojnë drejt për drejt edhe në jetesën e banorëve.